Që ky kerr dite, ja, I got it, because Po qelë sot në Prishtinë, Marriott, jo, Courtyard by Marriott, që do më thonë një degë Marriottit që kryesisht përdoret për tregjet ndërkombëtare. Derisa qeveria Test. Edhe kuvendi edhe institucionet po punojnë një herë në 48 orë, biznesi privat po punon 24 orë në ditë. Pra, qëtë hotel, që është një farë lloj reference kur dikush don me ardhë me vizitu Kosovën prej jashtë, prej perëndimit, sa një parë që e bënë hin Booking edhe këqyr thot, a ka vlla hoteli atje? Që i mirë o Grandi, po kena fund pe përdorim për të pa me ma shumë. Pra, njerëzve ju intereson është Sheratoni që atje, është Marrioti që tu, me gjasë edhe Hiltoni ka mu qelë, pra që janë ato vulat që i bojnë turistat për më ardhë dhe me vizitu një kryeqytet. Përveç Eritres, nështë edhe Pyongyangut, nuk ka ven normal, kryeqytetet e cilave nuk e kanë qëto simbole të kapitalizmit, të ekonomisë tregut lirë. Pra, që ta është jena ty hi në lobby, apo njëhet zoni? Okej. The eighth floor? Mas pari ka dhëma për pëlqen ditë që ky harvendi kështu. A? Ngrohtë, a? Fantastike. Bukur. Tash kjo edhe mundet më do kishë si spontane, po që atje këna presin, këna thonë prit më në ju neve. Hi again. Hi, my name is Fatih. I'm the general manager. Your name is what? Fatih. Fatih, F-A-T-I-H, okay. Yes. And you are the general manager. And you are I am the general manager. Ti 80 veta po punoj kanë këtu. Lokali, thash, a janë këtë Turqa lokal, tha jo, jo, lokal janë shumica. Edhe i ka 120 dhoma, ka restorane, ka spa, ka conference room, që edhe e pam atje. Sa që aty shku me pa në një standard room të këshyrëm që fare është standard room. Për veti, unë jam, I am a hotel type. I love hotels. Like, whenever I travel, I love this silence in the hotel. Like, but not Hotel Grand. It's Yes, when you stay at the hotel, you feel different. I mean, it's a good feeling. Yeah, it's a good feeling. And it's a great feeling to work in the hotel as well. Even much better. So this is one of the room that we can show. Është deluxe. Kjo deluxe, huh? It looks like deluxe. Ndryshe interierit janë përgjithësi nuancat e njëjta, komplet hoteli. Përveç kategorive të ndryshme, dallon, do të thënë, madhësia e dhoma. Edhe features janë pak më shtesë. Por ndryshe interieri si interier koncepti është i njëjtë. Po që kjo deluxe, kjo pak më madhe se standardi. Mani, you have deluxe, you have standard deluxe, and you have suites, like another category that Different is suites, yes. Yeah. But this The material, we are really proud of what we have. Wait, wait. These are the features. Wow. So you can have Suite. Suite. 803. Okay. Hajde shkojmë tash me një suite. Na me standard e kem trokisin derë një herë, po e dim sigur që s'janë. Në normalisht do të trokim derë. Ja, dhoma dhe standardin që e kërkoj në sa më shumë. Wow. A? Hapësirën edhe ka ndryshimin për dy anë. Po. Fantastike. Totally. Love it. Tash kemi fal dhomë premium, është më standardi se është premium. Do të thonë, kategoria Do të thonë standardi, premiumi, deluxe, Tani edhe vazhdojmë suite. Okej. Okej. Ja. Do të thonë kësajna, kjo nuk e ka këtë pjesën Që e ka si llame, si E cilat janë dallimet në çmim, a këtë në varet, do të thonë, prej Ne kem çmime shumë, do të thonë janë dinamike. Janë dinamike, po. Normalisht, që ndryshojnë prej Kështu që veç bërim pacolli kur vjen ajo kallzon, ai ka qef për çmime. Gjithsesi, We have a guy jem të who is obsessed with prices. Yeah. But this is what you get because When you travel and you book in some random hotels and you just see from the booking, many times you feel betrayed when you go there and you find different things. Exactly. Yeah, and this No, is yeah. This is not what we do. I think our guest will get what they paid for. Yeah, So I mean, that's this is good about Marriott, about Sheraton, because you don't feel betrayed on the spot. Exactly, and then this is not going to work on the long run. It's mouth-to-mouth business as well. So somebody should recommend to someone else. This is how we do. Pra çka po i tham është, seni që kur udhtoj më shqetëson më shumë ti është kur hin Booking edhe bën një farë rezervimi të dhomës, kur shkon aty thush qysh çto kam rezervuar, se ças mirë i bëjnë fotografitë. E hotelet si Marriott e Sheratoni, a di qysh e din çka gjon, apo din nuk mundesh ti marrë këtë dhe me gjetë diçka tjetër. Ah, can we go to the spa? Of course. Okay. Dallimi mes hotelet tjera dhe na spaja nuk është basement. As. Qa po thu, bre? It's a different. Qëtë pishinë, ha? Qa po na? Si e? E qa erë si desha më thonë dallimi nalt, që s'është podrum, do të thonë që i kanë hotelet e dallimi. It's nice, it's a bit warm. Wow. Do më thonë koka Finnish sauna, steam, two Finnish sauna, And and we two have steams. Oh, this is It's a salt bath. a salt bath. Okay. Nice. Pacientët, i keqit të janë të integruar edhe me ai. No. Winner of today. And then Çka bojnë ato me ai? I qojnë vetë tega, ti thush, që mi do tega. A mundën njerëz që s'janë pjesë të hotelit me ardhë me u parapagu këtu? A mundën? Ka membership. Ka membership. Una Spa and Fitness. Una Spa and Fitness është e njëjta në Four Points, e njëjta është Durmiti brenda. Okay. Nice. Devices here works with AI. Yes, I mean, this is the latest technology, so you don't need a fitness trainer anymore. You just need A jeni lodhët jo? Qysh jeni? Po mos guti be, kadal kadale. Veni mirë ku ka? Po be? Ofrojnë që i kem brenda në hotel, i kanë edhe opsionet komplet tjera që i ofrojnë sallat e konferencës. Shumë i mirë. Fantastike. Po i kem pak, do vazhdojmë Me? Njëjtat, një, më thënë janë sallat e konferencës që vazhdojnë. Sa salla të konferencave janë? Katra. Katër Gjithse janë. janë katra duke llogarit këto si dyshe me qenë se bashkohen. Okej.